Kompania Kurum është në qëndër të një skandalit të madhë, në nëhetim për trafikimin e dy anijeve, me 60 dhe dyzet kontenier në beti është rezikshme, për pluhur nga hiri o gjaqjeve metalurgjike drejtë Tajlandës, në të urshi i pronari Asmet Kurum, ka qenë i përfshirë në të njëtin skandal më shtrimi, ku media turke akuzojnë atë se ka marrë qindra milion e euro nga bankat turke dhe britanike, se dhe 210 milion euro nga bankat shqiptare duke falsifikuar bilancet. Skandali ka marrë përmasa ndërkombëtare duke përfshirë një listë të bankash të mashtruara në Turqi, Shqipëri dhe Angli. Sipas gazetës turke Sabah, skandali i kompanisë Kyrym Demir, e cila ka operuar në Shqipëri përmes Kyrym International SHA, ka të bëjë me një mashtrim të gjerë ndaj 33 bankave në këto vende. Gazetarja turke Dile Güngor shkruan se ky mashtrim ishte aq i sofistikuar se që nuk do të shkonte ndërmendës djalit. Kyrym Demir është një nga kompanit më të mëdha të prodhimit të hekurit në Turqi dhe deri në vitin 2013 kishte të ardhurat të mira. Megjithatë, pas këtij viti, rritja e kostove për nxjerrjen në e hekurit nga pasurisë në, në tok shkaktoi humbje duke i detyruar drejtuesit e saj të përdorin bilance fiktive për të fshehur vështirësitë financiare. Përmes këtyre bilanceve dhe kompanive fantazma, ky rrymë demir mashtroi bankat dhe vazhdoi të merrte kredi, edhe pse kompania ishte në prak falimenti në Shqipëri, Kërim International Sha dyshohet se ka marrë më shumë se 210 milion euro kredi nga bankat për mes vilanceve të falsifikuara. Përfshirë bankat IFC, Raiffeisen, Kredite Europea, Societe General dhe Tani OTP dhe MBG Bank, drituesit e kompanis janë akuzuar për vepra penale, përfshirë mashtrimin dhe pastrimin e parave. Kësqandali ka shkaktuar shqetësim të madh në Turqi, në një kohë ku sektori bankar po përballet me vështirësi të mëdha financiare. Mbetet për të parë se si do të ndikojë ky mashtrim në Shqipëri, ku vetëm nga banka shqiptare janë përpir 210 milion euro.